Ne do të vjojmë që në kuadër të sezonit turistik të përmbyllim vaksinimet e punonjësve të sektorit të turizmit brenda muajit maj. Do të jenë edhe këtë vit 28 qendra shëndetësore verore me kujdes për 24 orësh, të cilat do të hapen përgjatë të gjithë zonave bregdetare. Ekspertët e dy institucioneve tona i paraqisin komitetit ekspertëve një protokoll të caktuar edhe për vitin 2021, pasi përsëri do duhet që të kemi disa rregulla në zbatimin e këtij sezoni.